Euzu billahi semin alimi mineşşeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Të ndërruar xhamatli, para se t'ja filloj ligjëratës, ju lutem së shpejti me lëviz për para. Është havashivi dhe xhamati mos lagën jashtë. Matrit, hajde gjem matrit. Hajde matrit, matrit, hajde. Edhe ju shof. Ju shof edhe kur thotë dikush ndaj nuse të mirë, e bëj hazër për juve. Haide, trit, lëvizni. A dini nusë, ja s'dojni. Për para, lëvizni, shpejt, shpejt. Qasht. Mashallah, sa djeb tri pasmi. Qasht. Qasht. Haide, ma trit, lëvizni. Mira, atyve ju vlon gjakit, qështu edhe jo. Qeni mat vetër, ta dini se ka djeb tri, elbete na i nusë, diçka. Ta keni parasysh. Edhe ju tria, ka boli parë, do me thonë këto. Zoti gjenet u abo, këto gjematin dërsh. E Allah inshallah krejt dhe me gjenet, na gradon. Ato dhoma që janë andej, ka në majt, a janë të lira, ka në djathë më falni, po të lira janë. Ka të zëni gjemate se janë të lira, nëse dikush është jashtë, në t'hi e mrejnë në të falet, mos lakët. Ja filloj me izën të Zotit, letrën që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ja dërgon mbrejtit të Egjiptit, të parit të koptëve. I thotë, selamun ala menit të be al-huda, pa që Allahu të qoftë mbi atë që përcjell udhëzimin. Pastaj i thotë, emma bat, fe inni ed'uke bi diajet e l'islam. Ja shkru në ati në letër, ja ki shkrujt, për nga mberi s.a.s. Unë ty po të thras me thiren islame. Eslim, teslem. Pranoj islamin, shpëto. Rahatojo. Shpëto në dunjo dhe nahirat. Wa eslim, ju ti ke Allahu e gjërëke më rëtejn. Pranoj islamin, Allahu dyherë ka me shpërli. Pranoj islamin, Allahu dyherë ka me shpërbli. Fe in të wëllejte, fe in në alejke, ithme ehlil këpt. E nëse ti akëthen shpinën islamit, ti kime pas gjunahin për vete dhe kime pas gjunahin e poplit tëndë. Se ti nëse e refuzon islamin edhe populli jo dhe të refuzon islamin. Kime pas gjunajnë se vetë se pranove këtë istam, dhe ta kesh gjunajnë se dhe poplë jo se pranoj këtë istam. Poplë me miliona. Do të marrë gjunajnë tonë dhe do të marrë gjunajnë e popullit tonë që se pranën istam. Që ta bënd me dije, përgjëtsin që e kohë hetë si prijesi. Kur je do maqin, kur ke post, kur ke udhë hetë si, gabimi jot nuk është i njëjtë me atë që nuk ka pas, nuk ka udhëheqësi, sikur gabimi një populli të rëndomt apo një njeriu të rëndomt. Kur je hoç, kur je imam, gabimi jot nuk është sikurse gabimi i xhamatit. Kur je domaqin bab, domaqin shtëpie, kryefes, gabimi jot nuk është sikurse gabimi i një familjari të rëndomt. Se ti e urnek, je shembo, kur je deputet, kur je minister, kur je krye minister, kur je mbret, kur je kryetar shteti, gabimi jot nuk është i njëjtë si kurse gabimi i njerëzve që janë me pozita të rëndonta, apo pa pozit. Dhe aboni me dije për nga mberi s.a.s. më ka u krisit se ti nëse e refuzon islamin, ki me pas gjunajnë për vetit që ki refuzu istamin dhe do të kishë përgjithsin edhe të popullit tëndë që se kam pranu istamin. Koptët deri sot janë në Egjipt dhe deri sot vazhdojnë me qenë krishterë. Nuk janë muslima. Dhe gjunahi i mos besimit tyre deri në ditën e sodit i shkon një hisë edhe këti mbrejtit që në atë kohë nuk e pranu istamin. Dhe njëjtë edhe në Abesini, që ato musliman, që i mbreti Abesinit që e pranoj istamin, edhe që populli ti pranoj istamin,
bashkë me atë, shpërblimi i islamit të njerëzve që jetojnë në Abesini deri sot, i shkojnë edhe mbretit të Abesinis që e pranoj islamin dhe e pranoj thirin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Që ta bën me dije se kur ti si udhëheqës e bën një gabim dhe njerëzit marin model nga i gabimi ytë, ti e ke gjunajnë tëndë për vete që e ke bo atë gabim, dhe ke gjunahin e njerëzve që kanë marrë yrë nek prej teje me vazhdu me bo atë gabim. Andaj dikat. Dhe këtë vërejtja të rhoqi për nga mberi za oselën Mukaukisit, mbretit të koptëve prej filimit. I tha ta dish, se nëse e refuzon këtë thirje, do të kesh gjunahin për vete dhe do të kesh gjunahin e popullit tëndë që zdo të apranin islamin. Pastaj, i a shkrytit njëtin e ajet kuranor, që a pa të shkrytën, mbretit të Abesinis. Kull ja ehlel kitabi, ta'alau ila kelimetin sewaim bejnëna wa bejnëkum, ella na'buda illa Allah. Ku thotë Allahu Azvegjel, thua jo Muhammed, o ju i thtarë të librit, o ju krishter dhe jahudi, hajde të pajtojmi me një fjalë, e cila është edhe tek ne edhe tek ju, që është e barabart. Që do fjallë është edhe tek ne edhe tek ata? Ella na'bude illa Allah. Që të mos e adhurim as kënd së bashku me Allahun Azvegjel. Pra Allahu të mos i përshkrujmë shok. Edhe tek krishterët, edhe tek jahudit. Osh ke e shënu me librat e tyre, se nuk duhet me adhuru as kënd me Allahun Azvegjel, dhe se vetëm të madhin Zot duhet me adhuru. E pas të me kalimin e kohës, natyrisht që devijimet kanë ardhë dhe kanë ndodhë ajo që kanë ndodhë në historinë e njerëzimit. Ama këtë fjalë, nëse e qelni Injilin dhe Teuratin, Biblën dhe Torën, kini me gjetë librat e tyre. Mos me adhuru as kanë me Allahun. Allahut mos me përshkrujt shok. Hala kam bejtë diçka që nuk është ndryshu, që nuk është falsifiku. Dhe kjo është ajo që i thiri në te Muhammedi s.a.s. ajo pika e përbashkët e jona. Që ta bën me dije se me dikan kur donë me bon një marveshe, kur donë dikujt me adhon një mesaj, kur donë dikan me thiri në islam, fillon prej të pikat që janë të përbashkëta. Nuk fillon nga divergjencat, kjo është metodologjinë e thiri në islame. Fillon nga punt që i kitë përbashkëta. Se ti do në marit e një qëllim pozitiv dhe fillon me pikat që në bashkojnë. Cëllat pika neve në bashkojnë me krishtar dhe jahudit? Që kjo pik, kryesoria, mos me adhru askant për pas Allahun Azvegjel. Edhe ata besojnë kështu dhe na e besojnë kështu. Si praktikohet, si pretendohet, si komentohet, është çështje tjetër. Ama si shkruan librat e tyre të shenjtë, është diçka që pajtohet plotësisht me besimin islam me një shmëri në Allahun Azvegjel. Me adhuru vetë Zotin e Madh. Mos mi përshkrujtë Allahut shok. Dhe nga kjo, fillon Muhammedi s.a.s. që në letrën e ti të shkruan fjallën Allahut Azvegjel, që do të thotë, hajde të fillojmë nga një pike përbashkët mesnive dhe juve, që të mos e adhurim askan posa Allahun Azvegjel, wala nushri ke bihi shej'a, e Allahu të mos i përshkruj shok me asgjë, wala jetë të khi dhe ba'duna ba'dan, erbabën min dunilla, dhe na njëri tjetrin të mos e zgjedhmi për adhurues jashtë a Zotit të Madh. Sepse këta kanë shenjtëru njerëzit, dhe shenjtërimi njerëzve dhe vendimi tyre në pozitën e Zotit është gjë e ndalume. Dhe kjo është edhe në librat e shenjta që zban njeriun me shenjtëru dhe zban njeriun me adhuru. Pastaj thotë Allahu Azza wa Jall, fa in tawallu faqulu shahadu bi anna muslimun. E nëse ata e refuzojnë këtë thirrje, e nëse ata se pranojnë këtë realitet, thunë atyve, jeni dëshmitarë edhe ju se na mbetemi musliman. Se na mbetemi muvahida, njësues të Allahut Azvegjel, mbetemi popull, i cili popull adhuron vetëm të Madhin Zot dhe askën tjetër. Thunë atyve dhe dëshmojnë edhe ata,
le të edin se na mbetimi në rrugën e pejgamberve që kanë qenë edhe para pejgamberit asëm dhe në rrugën e besimit të pastër që ka nis pin Ademin alayhissalam e deri në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Për këtë mision Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e zgjedh sahabiun e ndershëm Hatib ibn Belta. Hatib ibn Belta, një sahabi i veçantë dhe i dallum, një pjesëmarrës në luftën e Bedrit, edhe një njeri i cili ka dëshmuar gjatë jetës së tij lojalitetin ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe dashurinë e tij. I cili asnjëherë nuk është hamend me dhonë edhe hyjë edhe jetën e tij në mbrojtje të Islamit dhe të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Këtë zgjodhje ta çon tek koptët me kas. Ky ishte muhaxhir nga pala e muhaxhirëve. Edhe kur Hatibi hinte të mbreti e Egjiptit, subhanallahu, këshir një vëllezër. Veç po du një element transition të e përmendi. Me një punë shumë modeste, me një punë shumë të vogël. Do më në asë parafërsisht, kur ka ndodhë kjo, punë 20 vjeqare, ko 19 vjeqare. Do më prej pejgamberllëkët të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam deri në ditën që erdhi momenti Hatibi të shkon ta thretë në Islam mbretin e Egjiptit. Sot e sot Egjipti është civilizim botror. Kur Egjipti ka qenë mbretni, kur Egjipti ka qenë civilizim, kur Egjipti ka qenë shkencë, domthonë një pjesë e botës së perëndimit hiç kanë ekzistuar. Madje një pjesë edhe kanë qenë kanibale, kanë hongur njëri tjetrin për zgjallje. Kanë jetu në humner, në balt, kanë jetu si fise të egra, këto kanë pas civilizim. Edhe Hatibi, radhiyallahu anhu, vjen me mesaj të thire në Islam brejtën e Egjiptit, mas, diku 19-20 vjetëve, punë aktive. Prej një beduinit të Mekës, prej një fisit dhe kabilet dhe të të që Egjipti dhe mbretnia egjiptase atko si ka bo mal ato. Si kanë shtina si tefter, si kanë logarit sa ato egzistojnë. I kanë logarit një fis, një pleme, pe prapambetër, beduin, no, që s'kan pas, kësi civilizimi sigur ka pas, dhe tëtë Egjipti, atër, Roma, Persia, kështu me radhë. Tëtë për një koshëm shkur, për një aktivitet, tëtë me vite të numrume, këshirni ku i ngritë Allahu Azzawajal dhe në qëfar dhe regjë i bje musliman, që Hatibi të vije krenar, të përcjedh mesajin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe mbretin e Egjiptit të thret në Islam. Dhe mbretin e Egjiptit të thret në Islam. Subhanallah. Qka do me thonë puna, qka do me thonë aktiviteti, qka do me thonë serioziteti, qka do me thonë bindja në mesajin që e bartin islami dhe muslimat. Te kuptoni se ky mesaj, Islam, është valid dhe ja vlen të i përcjellet si cilin nga njerëzim. Dhe për si cilin është i dobisho. Dhe i thot Hatibi, radhiyallahu anhu, innehu kane kableke regjulun jezumu ennehu rabbul a'la. Këshini si anis fjalimit. Thot, o, mbret, para teje ka qenë një njeri këtu në Egjipt, cili ka qenë mbret, që ka pretendu së është zoti maj math. E ka fjallën për faraonin. Thot, para teje ka qenë faraoni cili ka pretendu së është zot dhe zoti maj math. Këshini ku janis? Janis me para ardhësit e ti, që kanë qenë në Egjipt dhe në Rethin, që inshallah do të vazhdojmë mas Ramazonit, me iznin Allah të azhvëgjë. Subhanallah.